Në për komunat e Kosovës, tashmë ka filluar edhe vaksinimi i dytë i të moshuarve 65 vjeç plus, kurse në Gjilan të Premtën erdhën edhe 640 doza të vaksinave anti-Covid të kompanisë AstraZeneca. Drejtoresha e Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare në Gjilan, doktoresha Arbenita Ajdari, ka njoftuar se aktualisht në këtë komun po vaksinohen edhe të moshuarit 70 vjeç, të cilët janë lajmëruar më parë e që kanë mbetur pa u vaksinuar në kontingentin e parë të vaksinave. Mëngjesin e sotëm të moshuarit kishin mësyr qendrat e vaksionimit në për komunat e Kosovës, kurse një tullovi e grumbullim u pa pranë qendrës së sallës një tetori në Prishtinë, kurse në Gjilan u bë lajmërimi të moshuarve të cilët ishin në radhë për të u vaksionuar dhe pas pranimit të vaksinave filloi procesi. Ndryshe në Gjilan janë 83 raste aktive me COVID-19 dhe 23 të hospitalizuar. Për këtë drejtori shëndetësisë Senami Gjemali njoftoi se gjendje më e qetë është edhe në spitalin e përgjithshëm të Gjilanit, aty ku po trajtohen pacientët e infektuar me COVID, gjersa tashmë në këtë spital, tri repartet e krijuara e të improvizuara për këta pacient janë kthyer në shërbimet normale. Deri më tani në Gjilan janë testuar 20.916 qytetar, 6.373 prej tyre kanë rezultuar pozitiv, 6.146 tashmë janë shëruar dhe 144 qytetar e kanë humbur betejën me COVID-19.